Sigur se e anoncuam edhe në minutat e para të këtij edicioni qendror të lajmesh, tani është momenti të jemi me detajet e plota të investigimit të radhës për dosjen investigative të kësaj të hënë në Channel One. Për këtë me mua në studio është kolegu Elio Laze. Mirëmbrëma Elio. Mirëmbrëma Diona, mirëmbrëma nderuar shikues. Siç edhe vetë është hëna e investigimit në Channel One, dosjes investigative. Sot ne rikthehemi një teme që unë personalisht e kam shumë për zemër se nuk e kemi çuar ende deri në fund. Bëhet fjalë për dy kompani të rëndësishme që merren, marrin, përpunojnë dhe shesin pasurinë tonë kombëtare që është nafta. Pra bëhet fjalë për kompaninë ARMO dhe kompaninë TRANSATLATINC. Çfarë trejash kemi nga ky investigim? Çfarë trejash? Avash do të shkojmë tek trejat. Bëjmë një rezume të përgjithshme. Kemi filluar duke u marrë prej disa kohësh me kompaninë ARMO dhe ajo që ne kemi parë në terren, kemi faktuar, janë ndotja mjedisore, banorët vet që flasin për dëmet që i kanë ardhur banesave, tokave tyre, por dhe shëndetit. Kemi gjithashtu të faktuar dhe bashkë kemi qenë dhe në zonë atje ku dhe kafshë kishin pirë ujë nga burimet ku kalonte ndotja e ARMO-s, kishin ngordhur. Ndërkohë, një pyetje ja kemi bërë ARMO-s prej shumë kohësh. Bëj fjalë për një fond prej 2 milion eurosh të akorduar nga delegacioni i Bashkimit Evropian për objektin numër 43, ishte ky objekt këtu. Dhe ARMO kurr nuk e pranoi ekzistencën e këtij fondi për këtë objektin këtu. Pavarësisht insistimit në zyrat e. Pavarësisht insistimit dhe në fund fare ishte vetë delegacioni i Bashkimit Evropian që e pranoi ekzistencën e një fondi 2 milion euro për këtë objektin këtu, objekti numër 43. Më pas kemi kompaninë tjetër që është TRANSATLATINC, një kompani që operon prej pak vitesh në tregun shqiptar ose më saktë prej pak muaj, se më përpara ka patur një emër tjetër, pritet të operojë edhe 20 e sa vite të tjera sipas koncesionit. Çfarë ka ndodhur? Dhe me këtë kompani ne kemi të faktuara ndotje të jashtëzakonshme në mjedisit, sidomos në zonat ku ata kanë procesin e dekantimit në kash dhe në usoj të ballçit. Gjithashtu sipas dhe kryetarit të komunës qendër, zotit Agron Kaplanaj, kjo kompani është debitore ndaj komunës me 800 milion lek detyrime të prapambetura dhe nuk pranon t'ia shlyej komunës. Ndërkohë, kemi dhe informacion nga Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, një informacion sekret dhe për momentin nuk do ta publikojmë të plot, për një inspektim që është kryer pikrisht në pikat e dekantimit të kësaj kompanie, pra të TRANSATLATINC në Kash dhe Nusoj. Ndotje të tokës në zonë e Kashit, shkarkimi ujë përzierë me naftë që bëjë nga dekantimi për në separator, përfundonte në një liqin aty afër, një ndër pikat që thuhet në relacionin e Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore pas një inspektimi. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që neve nuk ndalemi përballë këtyre dy kompanive, Diona. I kërkojmë sqarime deri në fund për atë që po i bëjnë mjedisit shqiptar, për atë që po i bëjnë banorëve, për atë që po i bëjnë vetë shteti duke mos i dhënë taksat. Dhe sot, pas interesimi shumë të madh, na del dhe një gjë tjetër e re. Shkelje, pa dyshim. Absolutisht shkelje, se po të ishim për mirë, do ishim më të qeshur, më të gëzuar, por këtu bëhet fjalë për shkelje. Në vitin 2005, dhe më konkretisht në datë 5/7/2005, Ministri i Energjetikës i asaj kohe firmos urdhrin numër 184. Çfarë është urdhri 184 në vetvete? Është urdhri që detyron çdo kompani që merret me magazinimin, nxjerrjen, tregtimin dhe shitjen e produkteve të naftës, që të kenë një deklarat konformiteti, kështu quhet, ose ndryshe në Shqip, e thënë nga KBN-ja, një certifikat sigurie, që do të thotë, certifikohet siguria e rezervuareve ku mbahet nafta. Kompania ARMO dhe kompania TRANSATLATINC nuk e disponojnë këtë certifikat. Si mas ligjit, këtë loj kontroli për certifikatën e konformitetit, duhet a kryej inspektoriati qendror teknik, sepse duke qenë që vendet ku mblidhet dhe depozitohet nafta quhen enë në presion, kjo është termi, se jemi bërë nga pak naftar këto kohë, e kërkon puna. IQT-ja duhet i kryej inspektimet e kësaj. IQT-ja nuk i ka kryer deri më sot inspektimet e kësaj certifikatës. Ndërkohë, certifikata e thot eksaktësisht, unë kam këtu modelin tip, se si është certifikata e konformitetit. Kjo pra, si për i është prerë koka, për arsye se këtë shërbim e ofrojnë kompani private, të cilat kontraktohen nga këto subjekte për të kryer të gjitha këto matjet, dhe më pas inspektimin dhe të ekspertëve privat dhe të kompanisë që ka kontraktuar privatet, e kryen vetë shteti. ARMO dhe TRANSATLATINC nuk kanë certifikatën e sigurisë. Janë dy kompani që punojnë dhe furnizojnë tregun shqiptar, marrin dhe naftën e shqiptarit pa një certifikat sigurie. Dhe ligji
se pyeta dhe për penalitetin dhe tila raste, thua që kur nuk e ke këtë certifikat, duhet të të pezullohet puna. Pra, këto janë të rejat e fundit. Dy kompani që punojnë pa certifikatën e siguris. ARMO dhe TRANSATLATINC rezultojnë pa certifikat sigurie. Këto janë të rejat që dalin në dritë nga investigimi i radhës, nga etapet e radhës punës në investigim, në dosjen investigative. Në fakt, Elione, tani do të ndjekim edhe kronikën e përgatitur me gjitha detaje, do të kemi pas në studio. Në vijim të investigimit të Channel One për kompanit që operojnë në zonën naftëmbajtëse të Ballqit, u zbulua një tjetër shkelje. Një ndër kriteret më të rëndësishme për ushtrimin e aktivitetit në fushën e hidrokarbureve është edhe pajisja me një certifikat sigurie për depozitat e grumbullimit të naftës. Ajo që ne arritëm të mësojmë është që kompanit TRANSATLATINC dhe ARMO nuk e ka një certifikat të tilë pasi nuk përmbushin kushtet teknike për transportin, depozitimin dhe tregtimin e naftës bazuar në udhëzimin e Ministrisë së Energjetikës në vitin 2005. Vim për të disatën herë në zyrat e kompanis ARMO këtu në qendër të Tiranës. Sot kemi ardhur për të pyetur këtë kompani që ka marrë me koncesion burimin më të madh të naftës në Shqipëri, a e ka deklaratën e konformitetit. Të pyesim. Dhe ideja është që nëse ka mundësi një person me aplikimit të zbresit bashkë të komunikojë në shkresë. Pas disa komunikimeve nga ana e recepcionit të godinës ku ndodhen zyrat e ARMO-s me përfaqësuesit e zyrave, sërish ata nuk dalin, na takojnë dhe nuk i intereson as edhe një lloj pyetje që ne kemi për këtë kompani. Që thotë, kompania ARMO, edhe pse në shkeljet plot të ligjit, ku ndër të tjera nuk ka as certifikat sigurie për aktivitetin që ushtron, nuk pranon që këtë informacion të andaj me median, sepse nuk e disponon këtë certifikat sigurie. Ndërkohë Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore konfirmoi për Channel One se do të nisin verifikimet në teren për certifikatat e sigurisë teknike të depozitave të naftës dhe gazit në zonat e shfrytëzimit. AKP-ja ja mban përgjegjësinë kryesore për monitorimin e vendburimeve të naftës, këto që janë dhënë kompanive të huaja, nga çpimi, nxjerrja deri në depozitim dhe shpërndarje. Konkretisht ne sot interesohemi për kompaninë TRANSATLATINC Albania, që operon në zonën e Ballqit. Do të inspektohet kjo kompani? Patjetër, kjo është inspektuar dhe do të inspektohet. Dhe nga ana jonë kjo monitorohet përmjet pikës lëvrimit që ka në teren. Dhe nga kjo pikë lëvrimi bëhet kontrolli i holësishëm i sasisë naftës që del nga shtresa dhe i sasisë naftës që shitet. Edhe ARMO është depozitusi më i madh i naftës, ka depozitat ekzistuese. Tani do ngrihet një grup nga qeveria, patjetër duhet ajo që pranë janë këtë grup dhe do monitorohen të gjitha pikat e lëvrimit dhe aparatat mase të këtyre rezervuarve dhe do bëhet kontrolli i mësishëm. Ky formular është hartuar sipas urdhrit ministrit nr. 184 datë 5/7/2005, sipas të cilit çdo kompani që operon në tregun shqiptar dhe ka depozitim apo përpunim nafte, duhet të ketë këtë certifikat që rezervuarët janë të sigurt. Kompania ARMO e disponon këtë certifikat që e thot ligji shqiptar? Për kompaninë ARMO do ngrihet një grup pune me urdhër të ministrit dhe do bëhet kontrolli dhe përgjigjen do ta merrni pas inspektimit që do bëj ky grup pune. Channel One në dosjen investigative po denoncon prej muajsh abuzimet e kompanive naftënxjerrëse në mjedis, shmangin e taksave dhe mos respektimin e kushteve të sigurisë në punë. Raportimet mediatike vu në lëvizje edhe qeverinë, e cila njoftoi në fundjavë nisjen e një aksioni për të ndalur abuzimet në industrinë e naftës.